Në dhomat e specializuara në hak përfunduar dëshmin e saj dëshmitarja e shtatë në rastin dhe i Salim Mustafës. Dëshmitarja është marë në pytje nga antarët e trupit gjukus për deri saj gjithë seanca ishte e mbyllur për publikon. Në seancë një ditë më përpara, dëshmitarja kishte rëfyër për procedurat e zhvarimit të një viktime në fshatin zlash. Kryetarja e trupit gjukues ka njoftuar se gjykimi për këtë javë ka përfunduar kurse dëshmitarit të do të njistë të meret në pyetje ditën e hanë.